Faktikisht në lidhje me çështën Berisha është lënë për nesër në 12 mos gaboj. Procesi, vazhdimi i procesit, por do shohim nëse do ketë zhvillim edhe sot në lidhje me mos e keni fjalën për pjesën e vendimit për përjashtimin e gjyqtarës apo jo. Të gjitha janë në Po, janë në një vazh, janë në një vazh faktikisht. Sepse është një vazh, po, e vërtetë është. Ajo që mund të them edhe që e ka përsëritur edhe avokati Gjokutaj, avokati penalisti zoti Berisha në këtë lloj procesi është që gjykata duket sikur e ka paragjykuar çështjen tashmë në lidhje me një anshpërinë e gjyqtarës së çështjes, sepse domethënë është disa ta herë që është ngritur kjo kërkesë për përjashtimin e gjyqtarës në lidhje me argumentin sepse rezulton sipas një dokumenti të vitit 96 se gjyqtarja që ka shkarkuar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë në atë kohë i të drejtuar nga presidenti i Republikës asaj kohe, pra nga zoti Berisha. Dhe rezulton një dokument shkresor i nënshkruar po nga zoti Berisha, pra vendimi për shkarkimin e gjyqtares. Dhe kjo mund të përbëjë dhe përbën pamjet parë një konflikt pastër personal midis tyre. Nuk është një gjë që ndodh shpesh kur dikush shkarkohet nga detyra, aq më tepër për një motiv të tillë që ishte për paftësi në kryen e detyrës, si pas dokumentit. Pra është një diçka që mbetet dhe mund të ngeli në memorien qoftë edhe të personit që e ka ndodhur kjo gjë para shumë vitesh. Pra, njësur nga momenti që gjyqtarja me zotin Berisha eventualisht mund të kenë një konflikt personal, rregullat e një procesi të rregullt ligjor, standardet që kërkon jo vetëm kodi procedurës penale në Shqipëri për gjykime të tilla, por edhe gjykata e Strasburgut në lidhje me neni 6.1 e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut parashikon rregullat e një procesi të rregullt gjyqësor. Nuk mundet që dikush të gjykohet nga një gjykatë e njëanshme, nga një trup gjyqësore që nuk është e barazlarguar dhe e paanshme. Në lidhje me këtë rast, domethënë, në rastin e zotit Berisha, ekziston dyshimi i arsyeshëm se gjyqtarja ka një konflikt personal. Ka patur një konflikt personal me zotin Berisha në të shkuarën, por edhe tashmë, sepse zoti Berisha përpara disa javësh ka depozituar kallëzim penal ndaj gjyqtares për shpërdorim detyre. Pra, ka disa rrethana që po të merren konsiderat në tërësinë e tyre, duhet të çonin në përfundimin që ose gjyqtarja të tërhiqej vet nga gjykimi dhe shqyrtimi i kësaj çështje, gjë që nuk e ka bërë deri tashmë, deri tani, ose kërkesa e avokatëve për përjashtimin e saj të pranohej, në mënyrë që kjo çështje të vijonte dhe të shqyrtohej nga një trup gjykuese tjetër, po në gjykatën e posaçme. Kështu që pritshmëritë, me thënë drejtën, duke qenë se kjo kërkesë është rrëzuar një herë, mbeten të ulta që të të bëhet ndryshimi i gjyqtares. Më kupton çfarë dua të them? Pastaj, se çfarë do ndodhi nesër, ditën e shtunë, në datë 30 dhjetor, në orën 12, ajo mbetet për tu parë, por duke qenë se deri tani është shtyr dy herë të paktën vendimarrja finale lidhur me masën e arrestit në shtëpi të kërkuar nga SPAK, gjasat janë që pse jo të shtyhet edhe një herë të tretë. Si thonë italianët, domethënë nuk ka 2 pa 3. Kështu që pse jo, mund të ketë akoma hapësira procedurale për avokatët penalistë të kryesuar të zotit Berisha, të kryesuar nga zoti Gjokutaj, që të kërkojnë shtyrje të tjera, edhe pse jo kjo çështje mund ngeli edhe për pas vitit të ri.